mos më trego mu Limin, se unë e di Limin, çdo gjë di Limin. Ashtu më tha. Ama vjen çudi me Dolçen, se Dolça e din gjëjën e tani bën sikur s'e din. E kupton? Pse tani ajo afrohet ashtu me Limin? Unë nuk kam problem me Dolçen, problemi është me Limin, e kupton? Ama në Dolçe jam çudi tani. Se Dolçja si do ndihem po t'ja kisha bë unë asaj atë gjë që dija dhe të bëja sikur s'dija? Edhe Benita tha, keq, ta po keq shumë për Albën, tha. Sha Po, zotin, atë është njerëzore. Benitës mos i vije keq për mu, se Benita një është e para që shkon i bën ata gjëra. Më beso, të lutem, se dhe ajo për lojë ka për të bërë ashtu gjëra. Ose ndoshta Benita akoma e ka kuptu se sa e reale është gjëja mes meje mes Limit e tash ndoshta don tërhiqet. Ka shpirt Kupton? ajo, mos harro. O, gjithë kena shpirt, ama edhe gabime që ka bë ajo ka bë tani. Mos Të lutem mos ma justifiko para syve të mi Benitën. Se dhe ajo i ka bë gabimet e veta. Problemin unë e kam me Limin, ama mu më çudit Dolçja tani çfarë është duke bërë. E vërtet, edhe unë jam pajtim Si me ty. mundet ta bëja atë gjë? E ban. Qa ti bësh? Tani ajo e din, edhe vetë ajo ka qenë ka thënë Alba mos u mërzit se ai ka për të ardhur, do sqaroheni, do jeni, do bëheni. Edhe më ka thënë për Limin, ama mos u merr ti me atë se ti je kuku para atij, e kupton? Tash Dolçja çfarë është duke bërë me atë? Unë besoj që ka diçka nga jashtë ata dy. Besoj. Nuk e di, ama më duket shumë e çuditshme, ai shumë intim po i afrohet. Edhe ajo po e pranon edhe po kënaqet, po buzëqesh. Po, po e shohim gjithë. E kupton? Po, po e shohim gjithë. Të gjithë Po po pse shohim. Dolçja duhet ta bëjë? E, Po tash çfarë më bëni? Si jam unë aty? Do të më hakmarrë ajo ndonjë gjë, apo çfarë do me bë se para se të vije, mujin e parë, kur ja kam qa hallin Dolçes kështu si indirekt, ka thënë mos u mërzit, do vije, pastaj tha pse mërzitesh ti për atë shqipe ti gjithë kjo gocë, e kupton? Po. Tani ajo pse merret me atë? Për lojë apo? Besoj për lojë. Po për lojë bëhen ata gjëra? Nuk bëhen. Kur e din që ka një vajzë që preket në plazh? Nuk bëhen, normalisht njeri që ka karakter nuk bëhen. Ajo si femër, ko di femrave. Unë problemin e kam me Limin, jo me ata, me atë. Po qetëso dhe pak shikoj. Merre Jo, nuk... Pa lidhje. Ne për mua si bjano. Jaycee, si flitet, më shkam një përqafe? Alors, Tje. lui, il, va, il va pas rester. Juste. Non, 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 je il m'a dit ça. Elle est sortie, c'est bien. Japi, kujdes mikrofon. Ose ma shumë, lutem. Ka mos i më lëshu këngën uh, stresi, Loni, ushtari rrugës, lutem. I just take the music, I just... T'lutna kangën e Indrit, kthehu të rinë, se dje nuk mujta me një, t'lutem, t'lutem. Të zhyrë. Po sa që është ajo, ka pa shumë hajr, shumë. Ajo do të më të falendru ty. Vallaj. E, bojke be Edi, javën e ditë ka pas me dalë të shtëpisë. Ta unë e kom nal. Nga? Dore Elioni, Elioni. Po. Pash ka pa hajr shumë, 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 shumë. Shumë kre, shumë vitet ka bajë, Labinoti, kushterimi, kretë ty. Se është kjo, të kjo pas parasysh eksperiencën tënde, unë e budall se s'jam lidhur me një me juve. Ha, budall, ha, be. Ja, mirë ke bërë këtë. Ty tash, dikush do të më lujt. Po. Unë thjesht guximi mu kap se pa kërkush. Se mbetën mes rrugës. Që s'kam vetëm, po nuk e... Mesin, nuk kanë kapacitet. Nuk ka kapacitet. A ki pa, unë e di me bo guximin. E mas di me vazhdu tutje. Bugatti. Le, Bugatti. Tash Alba, Alba po ndihet shumë keq. Se duhet por Alba. Vete s'pe Po. Ti s'ke kur gjë pse po du që kam. Unë e po do të dije për shembull se ku gjitha ja problem. E po do të ky po do të Si, si, është në infeksion pa. Se ty? Ky është ky është playboy, valla, ky është ky s'janë valla, ky ka jetën chill. Ç'po një? Ka pare. Oh. Po vetëm ka të shumë të mi kena misal. Ja çash, unë tash të pas parasysh ku e kam jaran edhe ky. Hej, le dy tima. Arneshi që ka, që që ka.